Profesor, ndërsa tani pas pak do shohim një pjesë të gjatë dhe të rëndësishme e cila është realizuar në kështjellën Laudon, ku po përgatitej koncerti 1 janari të Vienës. Dhe çka që mua më emocionoi ishte që ndërsa intervistoja për Eno Peçin, koreografin që kishte ardhur nga Parisi, një solist i teatrit të operës Parisit, ai më fliste për Angelin Prelocaj. Kur intervistoja solistin që do të kërcente me Enon në mbrëmjen e vitit të ri të Vienës, ai më tregonte se shkollën dhe bazat i kishte marrë në Milano nga Ludmil Çakalli dhe Albana Sulejmani. Dhe unë emocionova vërtet që flitej për kaq shumë emra shqiptarësh dhe mendova mirënjohjen personale ndaj baletit që më bënte të ndihesha barabart me atyre njerëzve që më shikonin si një shqiptare të rëndësishme, sepse shqiptarët prodhon njerëz të rëndësishëm në balet. Tatiana Sulejmani ka qenë një yll i baletit shqiptar dhe ka dhe një kontribut të shkëlqyer në skenën shqiptare, solli një erë të re. Po të rishtëm të kujtojmë, duke filluar që nga Zojca Haxhi, Organimet Vendresha, Julika Islami, që nuk do më kujtojmë, do bëj gabim se do të haroj, se janë mbi 100 veta solistë të baletit që janë shpërndarë.